drejtën e planifikimit edhe të zhvillimit ekonomik po e çon në nivel të bordit. Bordit vet, edhe faktikisht po krijohet në nivel i tretë i pushtetit. Ti mundesh me thujt ç'është duhur, po krijohet në nivel i tretë i pushtetit. Zotri Muaxheri, emërtimi që ka më shit më vonë. Zotri Muaxheri, është çetër problem. Para se të kalojmë tek zhvillimet, para se të kalojmë tek zhvillimet e dielës në LDK për rrugën e re, kisha dosh me përgjegjë shkurt. A e implementon Albin Kurti qëtë draft statut, apo qëtë statut të asociacionit? A e implementon asociacionin, apo shkon zgjedi? Tash na edhe në parti jemi dom në dy grupe. Dy mendime kemi. Oh. Një grup i partis tonë thëtë që nuk e implementon edhe na qon në zgjedje, edhe grupi tjetër thëtë e implementon plotësisht edhe e vazhdon pushtetin edhe jo, mendon që e vazhdon edhe për 4 vjet. Unë jam në fjalëshit jo. Ku bën fjalëshit jo? Unë jam i mendimit si vona aty që ka bën dhe dhunur. Unë jam i mendimit që ka me këshyr opinionin publik edhe në fund që shi do këtë sondajet që i kryn mujore, bas asaj edhe ka me pru vendim. Në më thonë, nuk o që bjen vendim si një bursht as që din, të to pa e kem një problem të malë, këtë problem të malë duhet me zhidhë, edhe unë jam ai personi që e zhidhi. Në më thonë, edhe përbi këtë bretkosen që i bjen gjuhë figurative me thonë, edhe vazhdoj me hecë për para, si më mos me pasë përbi hecë. Së më ndryshon fëtyra hecë, edhe vazhdoj me hecë me thonë që u kryjë kjo punë, kur gjohë s'kom bo, asociacioni shkoj. E bojshit me shnet, edhe këto sende tjera që i kemë. Edhe pjesa tjetër për me marrë edhe një mandat, mundet me na që unë zgjedhë edhe me thonë që për pranoj. Unë jam ma shumë i thari këti mendimit që ka me na që unë zgjedhë edhe mos me pranu për një kohë. Se prapë ka me pranu, se s'ka ku shkon, po me marrë edhe një mandat. E kjo po shiet edhe prej ati kundër kandidatit që ka ratonin tjetër, se i ka që Serbin zgjedhë edhe torë, me marrë një mandat tjetër për me qeveris 4 vjetë ashtë. Por përponi edhe një mandat, zoti Muaxheri, po t'ingloni pesimist, po i bjen që se keni nërman me fitu qëtë mandatin, jo, tjetër ku shkonin në zjedhje. Jo, atë tjetër gjo, po mendoj që është po funksionar jo, kjo kërë minister, edhe oponenti ti, ose bashkëpunëtorit ti në të viseta. A i ka një mandat bashkëpunëtorit ti, jetu e gjujt Kurtin bashkëpunëtorit Vuqishit? Jo, po tash ata janë negociator, ata tash tu dash çush dush me thon atë pun e krijoi një far raporti e mik armik, po i lidh ajo pun. Çish e kanë krijuar edhe ata para ti. Të jenë në mbat kuvendin se do dokumenta programore. Po. Çka është rruga e re? Rruga e re, tash na si. Rruga na ju ndaj. Po, ti opezollu, janë pezollu punimet. Është një koncept i ri për zhvillimin e ardhshëm të vendit, i cili është kryesisht i mbështetur në parametrat e zhvillimit ekonomik. Në më thonë, ky vend ka nevoj me u shliru prej këtyne ngërçave që i ka që 20-30 vjetë, edhe me hapë një rrugë të re të zhvillimit ekonomik edhe të krijimit të prosperitetit për zhvillim këtë vendë.